Një ngjarje për masave horrore është zbuluar në Shkodër ku nëna ka vrar foshnjën e saj. Oriana Gremi, 32 vjeçe, dyshohet se ka hedhur në lumin Kirf foshnjën e sapo lindur, ku si pasoj fëmia ka ndruar jetë, edhe pse kishte lindur plotësisht i shëndetshëm. Drejtori maternitetit të Shkodrës, Senat Hallunaj, tha se në momentin e paraqitjes në spital, Gremi nuk ishte pranuar të plotësonte atësinë e fëmijës në dokumente. Më pas ajo kishte kërkuar që foshnja t'i dorëzohej shtëpisë së fëmijës, por më 4 janar kishte shuar mendim. Zonja ka ardhur me datën 30 e shtruar, ka qenë linja parë dhe është paraqitur në pranimin e shërbimit ton, ku janë kryer gjithë procedurat dhe në pranim është një filtër që ne regjistrojmë atësinë e fëmisë. Zonja ka refuzuar ta shkruaj atësinë e fëmisë dhe që këto kanë filluar pastaj, si më thanë, ai veshgimi më i mbyllur, si më thon, rreth saj, më i afërt rreth saj, sepse është një nën që refuzon të regjistrojë atësinë. Zonja ka refuzuar dhe ka shprehur dëshirën që të fillojnë procedurat për ta dorëzuar në shtëpinë e foshnjës 06 vjeç. Duke qenë se ka qenë data 31 dhjetor, ne kemi njoftuar drejtorinë e shtëpisë foshnjës dhe për me fillu procedurat për regjistrimin atje. Me datën 4, zonja ka refuzuar për ta dërguar fëmin në shtëpinë e foshnjës. Dhe si mas protokollit që kemi, zonja ka nënshkruar një deklarat që unë marrë për sipër marrën e fëmis në gjendje normale dhe në kushtet e një vlerësimi që e bërë nga psikologja që ka qenë në normalitet. Me rrjedhshmëri logjike, koherencë mendimesh, gjëtë cine dhe në bënë psikologja. Pasi ka tërhequr foshnjën nga spitali, 32 vjeçarja dyshohet se e ka hedhur atë në lumë. Trupi i pajeti bebes u gjetë mëngjesin e së shtunës në vendin e quajtur Postrip, ndërsa nëna 32 vjeçare u shoqërua dhe më pas u arrestua me akuzën e vrasjes. Paraprakisht mendohet se 32 vjeçarja e ka hedhur foshnjën në lumë datë 5 një ditë pasi kishte lënë spitalin. Drejtori maternitetit Shkodër thotë se për këtë rast janë zbatuar protokollet dhe se psikologja kishte konfirmuar gjendjen e përgjegjshme të nënës së foshnjës. Ne kemi një protokoll për këtë proces ku sigurisht kryesoria tek ne është mos neglizhenca nga ana mjekësore, ofrimi i standardit më të mirë të mundshëm, gjë e cila ka rezultuar në linjë normale. Linja parë kret pa problem mashkull 3 kg 250 gram me datën 30 në orën 11:40. Policia është njoftuar për ngjarjen nga misionarët e Kishës Katolike. Ende nuk dihen arsyet që mund ta kenë çuar Oriana Gremin nga fshati Myselim banuese në Golem të kryente aktin e rënd. Nga deklarimet e para në polici ajo nuk ka shfaqur pendesë dhe ka pretenduar se e ka kryer aktin pasi nuk ishte mundësi ta mbante. Policia e ka referuar çështjen në prokurori me akuzën e vrasjes me dashje, vepër e cila sipas kodit penal dënohet nga 10 deri në 20 vjet burg, ndërsa vrasja e foshnjës e kryer me dashje nga nëna, menjëherë pas lindjes, dënohet me burgim deri në 5 vjet.